Na rezulton që kemi situatë kur mjaft subjekte veprojnë mënyrë të paliqenësuar, mjaft operatorë janë paliqenësuar, drejtues mjetësh të paliqenësuar dhe certifikuar, duke sjell edhe rrezikshmëri në transportin e qytetarëve. Pra, së pari do fokusohemi në procesin e licencimit të këtyre aktiviteteve dhe të personave që japin shërbimet e transportit. Një blok shumë i rëndësishëm këtu do të jetë përmirësimi i shërbimit taksi. Është e domosdoshme që të vendosim të respektojmë në fakt ato standarde që ekziston legjislacionin ton për sa i takon shërbimit taksi, me qëllim që të gjithë në sektorët e transportit të kenë normalitetin e tyre, të kenë rregullat e tyre, të mos mbi vendosen tek njëri tjetri, dhe kështu gjithë secili të ketë mundësi të planifikojë edhe rinovimin e flotave të tyre, të automjeteve të tyre, të ketë ardhurat mjaftueshme dhe të paguajë detyrimet ndaj shtetit, që dhe ne në këtë sektor të jemi me standarde. Synimi i këtij plani është që taksimetrat të vendosen në funksionim dhe pagesat e qytetarëve të jenë vetëm mbi bazën e vlerave që do t'i japi taksimetri.